Poštovani gospodine predsjedniče, dragi Bajram, Inderuori zoti president. Prijatelju, Inderuori Bajram, Inderuori Mik, Zonja de Zotrin. Ovo je, stvarno više ne znam koji moj dolazak Ky është, u Albaniju, nuk e dima se privatno, cila vizit me rav, në Shqipëri, qoft private, qoft vizit zyrtare, dhe një 20 vjetë më shumë jam dëshmitar i përparimit të Shqipërisë në të zila gjitha aspektet, social, ekonomik, shoqëror, arkitekturor, Nažalost, taj napredak nije praćen Natrysht, fatkesisht, ky progres nuk është përcjell me reagime të duara institucionale nga ana e Bashkimit Evropian të NATO-s po, por jo të Bashkimit Evropian. Duke marrë parasysh që Bajrami në fillim e ka vënë një përmbledhje të bisedave tona shumë precize dhe përmbajtësore, nuk duhet të përsëritem këto. I to ne prvi put, dhe duhet të them natyrisht jo për herë të parë, por të them për herë të 10, diçka që kam thënë për herë të parë në vitin 2012 këtu në Tiranë, në vitin 2012. Vjet pra në kohën kur kryeministri tanishëm Edi Rama nuk është kryeministër, ishte Sali Berisha, por rëthanat ishin të njëjta, dhe absurdi ishte njëjt, të njëjtën absurdi ishte para sysh, para 2012. Godine Albanija je bila već 3 godine Në vitin 2012, Shqipëria kishte 3 vjet që ishte antare NATO-s. Sa Evropskom unijom se pokušavala u tim nekim porođenim... Me Bashkimin Evropian tentonte me përshtërsi të shumëta të filon të disa prej bisedave, edhe pse kishte statusin e kandidatit, por asgjë nuk ndodhte në ato momente, edhe unë besoja që si shpejti diçka do të ndodhte, me që fatë atë vit, në vitin 2012, Serbia dhe Mali zi në një formë vetë se kishin avancuar në negociata dhe në arrëshime institucionale me Bashkimin Evropian, por për Shqipëri nuk ndodhte asgjë. Kjo absurd i qili ishte i dukshëm atërë dhe edhe sot disi është i dukshëm dhe duket që kemi një problem, si kur një shtet është mjaft i mirë, i organizuar, i drejtuar, ashtu që të jetë antare e NATO-s, dhe si që e përsërisim të gjithë është organizata me mirë, me bukur, me duhura, me demokratike, organizata e ushtrive demokratike me avancuar në historinë njerëzimit, për para si gjithë është një organizat historike dhe politike, dhe një aljansë ushtarake. Dhe Shqipëria aty e ka vendin e saj, dhe pasi që e ka zënë vendin e saj aty. Pra imi futur se bashku në fakt në këtë aljansë, pasi kemi konsideruar që meriton vendin aty. Dhe pastaj në të njëjtën kohë, avancimi drejt një aljance tjetër, Bashkimit Evropian, e cila është shumë e komplekse, me implikime ekonomike të tjera, aty Shqipëria nuk ka mundur të bëjë hapin e parë, nuk ka mundur as që të ngrihet nga shtrati, dhe lërëme që të bëjë hapin e parë në këtë drejtim. Duke që sigur diçka aty është pasinqert, nuk është tërsisht si që duhet. Dhe ja, tani kanë kaluar 11 vjetë, por kemi lëvizur paksa nga vendi, por jo shumë. Dhe kjo fletë shumë për Bashkimin Evropian, fletë shumë për prioritetet tona, dhe natyrisht mua më mbetet shumë e tepër, se sa të flasë, dhe shpresoj që dhe të tjere të shojnë këtë gjë dhe të flasin. Kam frikë që të tjere të shojnë këtë, por më të flasin. Fakt është që jam i ndoshta në mes të vetmeve, apo i vetmi, që nuk është shqiptar, dhe që këtë gjë ka përmendur dhe New York, dhe kjo ka të bëj me thirrjen për të pranuar Kosovën. Kjo është tema për të cilin foli edhe zoti president. Dhe kjo mua më tregon si fakt të cilin e tërë Evropa e një, e di, por nuk dëshiron të përmend. Dhe kjo është diçka që nuk është shumë e mirë, nuk është e sinqert, dhe është e padobishme, në fakt është e dëmshme për ne në një afat më të gjatë. Dhe ja, që 11 vjetë e përsëris të një të një me argumentet të njëjta, dhe përderisa koha kalon, më duket si kur këto pengesa bënë disi më të fryra, më të vështira, më të ndërlikuara, dhe për një vëzhgues objektiv, duken si gjërat të cilat janë të vështira për të duruar, dhe fatkesi shumë pak gjëra janë duke bërë për të ndryshuar kjo. Serbia ka ngecur negociata në fillim, ishte njësur me një vrull më të madhë, por si që duket për ta, kjo nuk është prioritet, kanë gjëra të tjera, dhe natyrisht ata i kanë përkrahur kryengritjen e armatosur në Kosovë, dhe ndaj kësaj nuk ka patur një përgjigje të duhur. Dhe Shqipëria nuk e di se çfarë tjetër do mund të bënte,
nga ajo çfarë ka bërë Shqipëria deri më tani. Vlastitog dostojanstva i samo. Të kaloj. Dhe të ostane ono što je. Të mbetet aty ku është, të mos e tekaloj linjen e dinitetit dhe vetë respektit. Susretljivija, të duhur dhe të jetë një vend sa më i bashkëpunues, sa më agjil dhe sa më i gatshëm për të plotësuar ato kushte, apo para kushte, të cilat ose ndryshon, ose nuk janë të qarta. Këtë rrugë ka kaluar Kroacia me kujdes, me sukses, hap pas hapi. Ka zgjatur shumë, ka qenë diçka shumë e kushtueshme. Dhe si vendi, me përvojën më të freskët në këtë rrugë, dobri savjetnici od previše për Shqiprim vremena. Mund të jemi gjithnjë më pak në fakt të këshilltar të mirë të këtij procesi pasi ka kaluar shumë kohë vetë. Jemi të fundit që i jemi antarësuar në bashkim evropian. Tani pritën disa eto, to su moje uvodne riječi. Shtytës të rinjë, pritën disa pika të reale të themi, të cilat do rrjedhin për të shtyrë para këtë proces. Ja, nuk e di, nuk kam tjetër çfarë të shtoj. Nuk kam tjetër çfarë të shtoj. Për poshtë kësaj çfarë kam thënë deri më tani. Dhe kjo është bërë si një formë e rëndomte sikurse është thënë ndonjëherë në senatet romake të luftrave për pushtet, por natyrisht duhet të përsërisë edhe mirë veten time që themi diçka që dihet botërisht, por të tjerët janë duke heshtur për këtë gjëra. Pra duhet të them që Shqipëria dhe vendet tjera të Ballkanit perëndimor janë vënë në një pozitë të caktuar ku njerëzit në Bashkimin Evropian duhet të ndjejnë një ndërçeqje e cila nështë nuk për cilën nuk të mburën në tërsi. Dje kemi patër takime nga të procesit të Berlimit, ke qenë iniciativ nisu nga Gjermanët në vitin 2015 ka qenë kryeministër dhe ka marë pjesë në njërën për takimeve të para. Jam konsultuar në lidhe me këtë me Angela Merkel dhe kam dënduar që të kuptoj se çfarë është dashur që të rritë në këtë që ka kaluar një kohë e caktuar, Edi Rama është bërë kryeministër, Aleksandar Vučić është bërë kryeministër, president i Serbisë dhe më parë kryeministër, dhe ja tani me vite jemi duke biseduar për shumë gjëra të cilat ndërlidhen me këto prioritetet e këtyre proceseve, por përparimi është nga partë. Me shpresë që me këto fjallë dhe me këto, nga këto figura stilistike, le të themi ashtu, do të kalojmë në forma reale. Dëshiroj edhe njerë të falenderoj Zotin Begaj për me pritjen e ti, më kujtojt shumë mirë kur para ca muajsh ishte në Kroaci edhe kishte vizitin në Zagreb dhe ishim gjithashtu edhe në Arbanas, Arbnesh të Zarës, dhe natërisht jam i sigur që të vazhdojmë të bashkëbisedojmë për temat që letë nda ndërlidhin. Faleminderit shumë. Shkëlqesi president, shumë faleminderit, mund të vjoj me pyetjet.